إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. فلندريمت لدريمت تقوين الله سبحانه وتعالى Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi pejgamberin e tij, mbi familjen, shokët dhe mbi gjithë besimtarët kudo që janë. Prej rrëfimeve që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilën e transmeton Abdullah ibn Umeri, i cili ka thënë se e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë se kanë qenë tre burra para juve, të cilët kanë hyrë në një shpellë dhe i kanë zonë nata. Dhe në momentin kur kanë vendosë që të bujnë në atë shpel, është shem një guri dhe e kanë zonë vrimën e shpelës, vendaljen e tyre. Pastaj, këta të tretë që kanë betë mbrenda në shpel, i thonë një tjetrit se nuk kemi rrugdalje, pos që ta lutmi Zotin Gjellet e Ala, përshkak ndë një vepre të mirë që i kemi bo, ndështë a Zoti do të nashpëtëm për e kësaj gjendje ku kemi mbet. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem të regon se i pari i cili ka fillu të shpalos një sekret mes ti dhe Zotit ka qenj një burë i cili thot ngri duhet ka qjeli dhe thot: o Zot, unë i kam pas dy printe mi të më shumë. Para tyre, as kujt nuk i kam dhënë njetë për parësi, as gruës, as e vladëve të mi. Dhe asë njëherë në jetë kur nuk më vanu për shkak të kërkesave tyre që ata mi kanë parashtru mua. Përveç një nate, thot që më vanu dhe nuk ja kam sjell qumshtin që çdo natë ata e kanë pi, kur ky ka mbjell delet e veta. Në momentin kur jam kthy, thot në shtëpi, ata i kanë zonë gjumi. Thot asë nuk ja kam dhonë qumshtin fëmijëve, mi dhonë përparësi familjes. Thot e asë nuk ja kam prish gjumin atyre, por thot kam qëndru me këtë enë në dorë, e mbushur me qumsht, thot deri sa ka qelë sabah. O Zot, thot nëse kjo vepër ka qenë për hirë të Zotit, levizi këtë guri dhe mundësën a dalmi nga kjo shpel. Për nga bejre sallallahu aleyhi sallam, thot guri ka leviz, por jo edhe aqë për me dalë këta tre burra prej shpelës. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për burrin e dytë, i cili ka qenë brenda shpellës dhe tregon një vepër sekret që ka qenë mes tij dhe Zotit. Ato Zot kam pas një femër në jetë, e cila ka qenë e afërmja e familjes sime. Thotë e kam dashur më shumë se gjithçka në këtë botë. Thotë kam prit momentin derisa ajo mos do të vijë dhe ajo do ta pranoj martesën, kontaktin me mu. Thot deri sa një dit mbjen në hall dhe kërkon borx nga on disa dinar, ndërsa thot unë i jap asaj 120 dinar të asaj kohe. Thot dhe në momentin që kur unë kam kërku që të vetmohëm me të, ajo i ka thonë mos mu afro sepse nuk të takon martesa me mu. Dhe thot, jëm largu o Zot nga ky akt, dhe thot, kam lënë gjithë shka, kam lënë pra dashurinë e saj, dhe të njëjtën kohë dhe ato 120 dirhem që ja kom dhënë. Ato Zot, nëse e kom bo këtë vepër për hirë madrisë tënde, levizë këtë guri që dalë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, guri ka leviz, por jo edhe aqë për me dalë këta tre burra prej shpelës. Pastaj vazhdon rrëfimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e ka dëgjuar Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, dhe ka filluar burri i tretë ta lut Allahun xhelal taala që ta largoj gurin nga shpella dhe thotë: o Zot, ka marr disa njerëz punëtor për mi kry disa punë. Thotë në momentin kur ata janë largu nga shtëpia ime, thotë të gjithë i kanë marr kompenzimin, i kanë marr të holla. Thot përveç njënit të cilit ja kumda mi adhon pare, thot aji nuk i ka morë. Dhe thot nuk ka shku disa vite, thot nga jo pasuri që më ka metë. Thot ju në shtu të mirat nga begatit e Zotit pra,
dhe pas disa vite ka ardhe dhe ka truki derën teme. Ka thonë, oj, zoti shpis, mje pa të pare që më keme të bërqë. Dhe pas ta i thotë, ja ku janë, gjitha këto kafsh që ishe, këto begatit zotit janë prej asaj pare që i ke lanë. Dhe ky shkreti, thotë, puntori ka thonë, apo bën hajgare me mu, e ke gjithë halin temë ti me bu hajgare, thotë, vëllahi, kjo ta kanë ty, sepse kretë kjo është investu nga jo pare që ti e ke lanë. Dhe thotë, i ka morë të gjitha ato të mirat, thotë që unë ja kom tregu si janë nga të holat e ti, thotë, o zotë, nëse kjo vepër ka qenë për hirë tënde, largoje këtë guri që dalim, dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelle te ala me madhrin dhe fuqinë e tij, largon këtë guri dhe dalin të tretë këta njerëz nga kjo shpellë, që është një rrëfim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja tregon sahabëve të tij, pastaj mbet edhe si shembull për neve deri në kiamet për të marrë mësimet ajo që është kryesore. E para është që ai cili e njeh Zotin kur është në ditë jo të vështira, kur është në rahati, kur është në bullok, kur është në qetësi, dhe i përgjigjesh ftesës së Allahut xhelle te ala, i përgjigjesh thirrjes së tij për namaz, për agjerim, i kryen obligimet, ja ka frikë respektin Allahut xhelle te ala, kur njeriu gjithçka përreth tij është në rregull. Allahu Gjelletala, kur vjen një moment që qiti i personit i vështërsohën pun, i cile e ka njoft Allahun kur ka qenë në rahatijen në bëllëk, Allahu Gjelletala, kur duke hun këtë njeri kur i vështërsohën pun të asisi. Si në rastin e tre personave. E ka njoft Allahun dhe kanë bo vepra për cilët i kanë lonë për hirë të Zotit. Dhe nuk e kanë ditë momentin se du të vijen derin këtë gjendje që të blokohen me një vrim prej vrimave të kodrës që kanë hy. Por në moment kër e kanë lutë Allahun xhelle te ala, të cilët e kanë njoftë Allahun kur kanë qenë në bollok dhe në rahati, Allahun xhelle te ala ja ka letu punt dhe i ka mundësu që dalin. Tjetra është të regon kjo hadith, kjo rrëfim, të regon për vlerën e vepër së mirë që e lunë rolin dhe ndihimin e saj, njetën e kësaj bote, para se të shkoj njeriu ku në botën tjetër. Sepse neve shpesh herë pun t'i lidhmi, qka shpërblimit i lidhmi, se Allahu mendohmi që na shpërblen vetëm botën tjetër, jo. Shumica e veprave për cilat Allahu Gjelletala kalon shpërblim në botën tjetër, Allahu Gjelletala i kalon qka? I kalon edhe qmim dhe shpërblim në këtë botë, ajo është vepra e mirë për cilën njëriu e bën për hirë. Zotët, si këta personat të cilët i kan bo këto vepra për hirë të Allahut, jo pëse s'kan bujt të bojnë ndryshe, por kur njëriu e len një pun për hirë të Allahut, ashtu si shtot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e len një pun për hirë të Allahut, që nuk i takon ati, që nuk është hise jote, që nuk është hak, një të keqe që e ke, awad Allahu khairu minhu, Allahu do t'ja zavendësoj me diçka që është më mirë, si këtyre personave të cilët i kanë lënë disa gjëra në jetë, për hirë të Zotit, pastaj Allahu ja ka zavendësu në momentin kur kanë qenë në momentet më të vështira të jetës tyre. Rëfimi na tregon se një ndërveprat që Allahu xhelle te ala e ka ngritë dhe jep çmim është vepra respektimi prindve. Kësh vepër që Allahu e ka kërkuar më njëherë prej njeriu në momentin kur Zoti e ka kërkuar prej neve adhurimin ndaj Allahut xhelle te ala. Nuk ka vepër më të mirë pas farzëve të Zotit që afrohet me diçka njeriu tek Zoti, e të cilën pastaj do ta gjej kompenzimin e saj, shpërblimin e saj, njetën e kësaj bote, për shkak bereqetit, për shkak të mirave të saj, ajo është respektimi prindve. Pra ato jo rastësisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se kënaqësia e prindve është në kënaqësinë e Zotit dhe hidhrimi i tyre është në hidhrimin e Zotit. Rëfimi na tregon vlerën e shoqërisë mirë, e cila shpesh herë tregohemi. Para mendonë do thotë sikur në mesin e këtyre njerëzve, këtyre tre shokve, në këtë udhtim, këtë shoqërim kishte qenë vetëm njoni, i cili nuk kishte qenë i mirë. Dytë ishin kon të mirë, njoni mos më paskon i mirë. A kish mjaftu, do thotë që ata dy të mirë për me dalë për shpellës, jo. Andaj në shoqëri nuk ka. Shoqëria ose është e keqe ose është e mirë. Mu përzi, mu bo, do thotë koktej, nuk mundet me shkua. Ajo shoqëri do të anën. Do të anën, do thotë do të anën, ose ka e mira, kur do të bëhen gjithë të mirë, ose nga e keqja
kur të gjithë do të mbesin të këqe. Por me qenë tre veta jena të mirë, tre shokë të mirë, po njonën e kena, a i sështë i mirë, ja, do të bohemi të gjithë. Ose atina do t'ja imponomi me kriterët që neve i kemi, me standardin e shoqërisë tonë që neve i kemi, ose ja ku është dera qelë, vazhdo dhe këshurë dikon tjetër, me neve jo. Kjo të regon pozitën, rolin, se qëfar do me thonë, shoqëria e mirë, se në momentin kër i kanë shpalos, kër i kanë thonë njën i tjetit, se s'ka diqka në biftyr tokës që mundën me në ndimu, veç veprat e mira. Dhe kër njëri u ka shoqëri të mirë, nuk ka dyshim se ata në peshojen, në bagajin e tyre, kanë veprat mira, si në rastin e këtire tre burave që kanë mbetë në brenda shpelës. Prej mësimeve që marim nga ky rast, është vlera e një vepre që mbetet sekret mes teje dhe Zotit. Shumica e veprave që neve i bëmë në jetën tonë, janë që janë të shpalosim, kanë qasje njerëz. Sikur namazi, agjërimi, shpesh herë sadakën që japim, i ndihmojmë njerëzve, do thot figuron emri jonë dihet. Por ja që njeriu ka nevojë nga një herë, të mbetë në një vepër në bagajin e ti, që nuk ka qasje krijesa njerëzore kaqë. Nuk ka njëri, pra mbi rruzullin toksor që e din se ti e bën këtë vepër. Kush është ajo? Ajo është vetëm mes teje dhe Zotit. Ajo mundet me qenë një sadak që ti e jep rregullisht dikujt. Mundet me qenë një familje e varfër që ti ndihmon. Askushi nuk e din pos teje. Mundet me qenë një jetim që ti kujdesesh për te. Por këtë nuk e din askush përveç Allahut xhiletala. Në njeriu në moment kur është vështirësi, hadithi rrëfimi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam neve na tregon se njeriu kur është vështirësi, pastaj ty të lejohet mu lidh tek Allahu xhiletala në përmes veprës që ti e ke bërë për hir të Zotit. O Zot, unë e kam një vepër që e bëj vetëm për hir të Tënd dhe nuk e din askush posteje. O Zot, kam këtë hall, kam këtë derë. Për shkak të kësaj vepre, për hir kësaj vepre që e bëj, o Zot, largo ma këtë dert. Dhe kjo i lejohet pra njeriu të tawassul që të lidhet me Allahu xhiletala në përmes pra të bëj vepra të bëhet një lloj ndërmjetësimi mes krijesës njeri dhe Allahu Gjeletala. Pastaj, tjetër që të regon prej mësimeve të veprës, të regon se vepra të këzoti nuk pranohet vetëm aja që është për hirë ti. Dhe aja që bohet për sy faci, që bohet për shkak të një imajit, një riu për ta regullu në shëqri, që bohet për hatër dikuj, aja nuk ka vlerë të këzoti. Aja mbetet dhe thëtë në kanarin e njerëzve që e masin, por të ka Allahu Gjeletala nuk logaritet si shpërblem. Pastaj prej tjerave që tregon rrezikun e veprave të këqija që njeriu duhet të largohet është sikur se rasti i personit i cili pra ka kërkuar që të ketë kontakt me një femër që nuk ka pas kurorë me të. Kjo tregon rrezikun pra që njeriu duhet të largohet nga punët e pista të cilët i sjellin mërzi dhe i sjellin dëm qoftë në jetën e kësaj bote apo në botën tjetër. Dhe e fundit prej këtyre mësimeve që neve mundemi të nxjerrim është çështja e emanetit. Emaneti që llogaritet një vlerë ku Zoti thot, o ju që keni besu, çoni emanetet tek pronarët e tyre. Emanet është çdo gjë që t'u kalon mbes, qoftë pasuri, qoftë një njeri që të lihet për më kujdes për ta, qof një pare që mundet me qenë pasuri, qof një fjallë që dikush talen emanet po talo këtë pun deri në këtë kohë të caktume. Këto jënë këtë emanetet të cilët neve i marimi në besim, përshka këtë besimi që njerëzit kanë dhe duhen pa tjetët këthehen të këpronarët e tyre, qysh ka ndodhë me personin e treti cili kishte një emanet një shumë të pareve që nuk ishin e vetja. Por ja që ato i kishte investu në pasuri, që ishte shtuaja pasuri, dhe me gjithat ja këthen prënarit të vetë, andaj, ajo që far i vynë besimtarit në jetën e përdiqme, pra i vynë të jeti sinqertë me Zotin, tjeta i cili respekton prënd të ti, tjeta i cili largohet nga punt e pista, dhe tjetë a i cili e qënë emanetin në vena ty ku duhet, qoftë emanetin e Zotit, apo emanetin që njerëzit ja kalon, lutë një Allahu Gjeletala në këto momente, në këto qaste, sepse Allahu i përgjigjet lutjeve të besimtarëve.